Ditën e dieshme, ndërkohë, Zotishala ka reaguar dhe lista serbe e cila ka quajtur qeverinë e Kosovës si regjim antiserb, duke aluduar në persekutim. Fillimisht ju ftoj të ndjekim insertin dhe më pas rikthehemi. Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, ka qëndruar në veri të Kosovës ku ka takuar dhe disa oficerë të policisë atje. Për këtë vizit ka reaguar dhe lista serbe, subjekt politik në Kosovë që publikisht mbron qëndrimet e Beogradit. Sipas tyre Albin Kurti hyri në veri si hajdut pylli. Si hajdut pylli apo hajdut ku niset për të vjedhur. I rrethuar nga 10 xhepistë armatosur deri në dhëmb, Albin Kurti erdhi në kufirin e veriu të Kosovës, më sakt në kufirin e Mitrovicës së Kosovës, për të treguar në praktikë ndërmjetësuesit kryesor të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak dhe përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian Josep Borrell, si duket dhe për shkallëzimin në terren, thuhet në komunikatën ironike të listës serbe. Sipas tyre, dhe për shkallëzimin e situatës nuk mund të ndodhë në këtë mënyrë. Cili është qëllimi i vizitës së Albin Kurtit në një vendbanim të përzierë në të cilën nuk ka pasur incidente me serbëve dhe shqiptarëve për një periudhë të gjatë, përveç se tani kur Kurti mendon se është i madh dhe i fortë. Kjo është dëshmi e ideologjisë së okupimit të Kurtit, thuhet në reagimin e kësaj partie. Më tej, lista serbe quan qeverinë e Kosovës si regjim antiserb, duke aluduar në persekutim. Zotishala, e mendoni këtë deklaratë të listës serbe si një reagim të drejtë ndaj qeverisë Kosovës? Po më ndoshtë këtë deklarime se të cilat vinë nga pala serbe në drejtim të veprimeve institucionet të Republikës Kosovës në atë pjesë, nuk janë asgjë më shumë për pas një propagande, cila de facto ka për shumë të mbaj këtë narrativen të krijuar që Kosova është agresorin në këtë mes dhe Kosova po dëshiron të avancojë për mes përdorimit të forces të pakontroluar, por mund të themi si policia e Kosovës vepron si pas planeve operative të përcaktuar si pas shkallës e rrezikshmërisë. Vizita kryeministit Kurtit në atë pjesë është një mesazh për policinë e policisë së Kosovës që qeveria dhe pushteti do t'i mbështesë zyrtarët policor për të garantuar ata që puna atyre të jetë profesionale, të jetë stabile në ofrimin e garantimeve mbi të drejtat e njerëzve të përcaktuar sipas normativës në Republikën e Kosovës. Pra nuk duhet parë si një tentativë apo për të përshuar një mesazh për palën serbe, por ne dimë që në rastet e tjera Serbia gjithmonë dëshiron të interferojë përmes pozicionimit të traktuar që të më pastaj të përdoren si adute politike, si më pastaj në arenë ndërkombëtare të parasitës si Kosova është ajo që nuk po dëshiron komunikimin, Kosova po është ajo që përbën regres në zhvillimin e interesave të parafrimit të pozicioneve të dyja palët në avancimin drejt arritjes përfundimtare të marrëveshjes.